Përshëndetje dashur nxënës, mirë se po takohemi sërish me lëndën teknologji me TIK për klasën e 7, me mua mësim dhe nësin e lëndës Agron Gashi. Si një simësimore për ditën e sotme në kuadër të programit Microsoft Word, kemi përzgjedhur formatimin e tekstit. Si rezultatet nxënit për lëndë nga kjo një simësimore është të përdorni në mënyrë të pavarur programin për përpunimin e tekstit. Të shohim se çka do mësojmë në këtë një simësimore, ne do mësojmë për mënyrat e formatimit të tekstit. Tani do shohim në mënyrë praktike si mund të formatojmë tekstet e ndryshme në programin e Microsoft Word. Fillimisht ne duhet të shkruajmë një tekst për ta formatuar atë. Menyja kryesore për formatimin e tekstit është menyja Font. Shohim lart në ekranet e juaja menyn Font, e cila ka disa vegla për formatimin e tekstit. Fillimisht në veglën e parë është ndryshimi i familjes së tekstit. Ne fillimisht duhet ta selektojmë tekstin që dëshirojmë ta formatojmë. Ne selektojmë tani këtë tekst të shkruar më herët dhe tani mund të ndryshojmë familjen e tekstit në veglën e parë, e shohim, shtypim shigjetën dhe na hapet një mënyrë rëndëse që mund ta ndryshojmë familjen e tekstit që ne dëshirojmë. Po e zgjedhim një tekst të çfarë doshëm. Pastaj në veglën e dytë ne mund të ndryshojmë mallësinë atij teksti. Prekum do të thotë shtypim shigjetën ndërsa na hapet një mënyrë rëndëse që tregon për mallësinë e tekstit që ne dëshirojmë ta vendosim. Ose mund ta shkruajmë përmes tastierës, shembull 22, mallësia e tekstit dhe ndryshohet në 22. Përndryshe mund ta zvoglojmë ose ta zmadhojmë te dy shkronjat A e madhe dhe A e vogël për një nuancë, shohim nëse shtypim shkronjën A e vogël, teksti zvoglohet për një nuancë, ndërsa A e madhe rritet për një nuancë. Si vegël tjetër për formatimin e tekstit kemi edhe ndryshimin e shkronja, për shembull mund t'i vendosim çdo fillim i rreshtit të filloj me shkronjë të madhe, ndërsa të tjerat shkronja të vogla. Pastaj të gjitha shkronjat e vogla ose lower case, që thotë të gjitha shkronjat të ndryshohen në të vogla, pastaj upper case, që do thotë të gjitha shkronjat e mëdha. Pastaj kemi menyn tjetër ta bëjmë çdo fjalë me një shkronjë të madhe në fillim, si dhe e fundit ti bëjmë të çrregullta, do thotë shkronjat të atij teksti që ne dëshirojmë. E fundit nga kjo listë kemi kthimin në vendin e caktuar, thotë e bëjmë një reset ku kemi formatuar tekstet e ndryshme, kemi ndryshuar ngjyrat, kjo e kthen në pozitën 0. Në veglat poshtë kemi edhe disa llojet e formatizimeve të tekstit. Jemi në menyn Font, ku vegla e parë zgjedh bold, që do thotë teksti i plot. Nëse zgjedhim bold, atëherë është teksti i plot. Në shenjën ose veglën tjetër është italic, që do thotë teksti i pjerrët. Pastaj e kemi underline ose shkronja U, që është teksti i nënvizuar, do thotë me viz poshtë, e shohim praktikisht si po vendosen këto. Si dhe kemi veglën tjetër që është ABC me një vizë në mes, ku kryesisht përdoret për tekstet e padëshiruar. Thotë nëse vendosim këtë, shohim se si i ka vjezuar në mes këto tekste. Pastaj kemi edhe për dy shenja për formula të ndryshme matematikore që do t'i mësojmë në orat në vazhdim, si dhe përdorimin e ngjyrave tek menyja Font. Përdorimi i ngjyrave, këtu mund ta zgjedhim një formatizim nga teksti që dëshirojmë të bëjmë dizajne të ndryshme. Pastaj tek vegla tjetër mund ta përzgjedhim të ndryshojmë prapavin e këtij teksti, do thot background në gjuhën angleze është prapavia, ta ndryshojmë ngjyrën e prapavis, si dhe e fundit është ndryshimi i ngjyrës së tekstit që ne dëshirojmë ta vendosim, i ndryshojmë ngjyrën, fillimisht selektojmë dhe zgjedhim një ngjyrë të çfarë dëshme të atij teksti. Shpresoj që keni kuptuar nga kjo një simësimore, ju ftoj ti praktikoni këto veprime në pajisjet tuaja,
Miru pafshim dhe miru takofshim në njësi tona të radhës.